Shumë mirë. Qysh po duket gjendja në Kosovë? Fillimisht e nisim. Fillimisht Kosovë, për ze me të kallzu, drejt, katastrofë. Pse? Pse tonë shqiptar janë mundje me bo dialog e me bo marrëveshje e me qu për para Kosovën, kanë mush parlamentin, keq po vjen, me keqardhje, edhe foli me përgjësi, të emin jep përgjësi veç valla, shka po bojnë femnat në parlament, mu po më vjen marre. E qysh po duket gjuha e mërgimtarëve ndaj politikës? Po kur ka drejt, që ato deputete, së kur në në Kosovë të lindë, së kur ato për me folë, pse s'kem drejt në grëbeqartë? Po deri në ato që e ndëgjuam edhe dje deri në atë pikë? Deri në atë pikë, krejt e kanë bo femnat e parlamentit, deputetet, e Ato kërcënime dje që i kemi dëgjuar në kuvend ka qenë nga gjinia mashkullore, nuk kanë qenë nga femrat. Vallaj, Ganimete Musliu, emin për ta jepi, edhe me që përgjësit emin, e ti me Kadrijaj, e që ato tjera tana që aty se s'tyben për ja, as për du me ja majt men emna kur njajt, tur bre me bo këto në parlament gratë. Po t'ja pave bre shka bon, kush do mi fol drejtësin, do t'i fol drejten. Jo në rregull. Unë jam femen vetë, po unë kom pak në rrugë kur dal, pej ma trive kom pak respekt, jo me dal ashtu ashiqare, me bo ashtu. Po qysh e komenton gjuhën e mërgimtarëve ndaj politikës? Po në të kallzova, kur folin këtu, e që ato gra që aty në parlament, e me le me dhunë në Kosovë. Po? Edhe unë kom drejt me fol, jo veç ato. Po ti ki drejtën e botës me fol, po jo deri në atë pikë në ata që kemi pa dje, po them unë. Në qatë pikë se o dje se kom pa, jo aty o konë katastrofë dita djeshit. Dje o konë katastrofë. Mirë, me qenë se nuk e pranon as gjuhën e Ganimetës, nuk e pranon as gjuhën e mërgimtarëve, pra. Jo, valla, duhet me fol edhe na. Se tashti si cili unë e kom plot familje, si cili e kem atë partin e preferume për viti. Si cili voton për viti. S'ki votu tonin fare të pëlqen, unë e votoj temin. Tash unë, çka mi thon kujnan? Po pra. E dashur, faleminderit. Unë jam për veti, mja unë që dy mu, jam pej gjashtit që tu, unë jam, unë e jepi votën Albinit, dhe sa t'jam gjallë Albinit, kom ja dhonë. Mirë e dashur, zgjedhja jote.